Rënja ekonomike familjare gjatë vitit 2021 dhe rritja e çmimeve u reflektua qartë në fuqinë blerëse në Sarandë gjatë vitit që lan pas. Një vit shumë i dobët. Kështu e përkufizojnë 2021-shin tregtarët në tregun e frutave perimeve në Sarandë. Përgjatë festave, blerësit e produkteve të fshatit munguan. Shitje s'kemi, kemi shumë, unë kam produkte fshati, të fresta, të gjitha, me fruta, perime, çdo gjë. Edhe shoqëria këtej, por nuk ka pun fare. Po prishen portokalle, limona, gjëra, lakra. Edhe çmimet e ngritura, edhe njerëz të varfër. Tregtarët arsyetojnë mungesën e shitjeve në goditjen ekonomike që qytetarët kanë marrë nga pandemia. Gjithashtu, çmimet patën rritje. Jo si vitet e tjera, shumë pak. Nuk s'ka vleft, domethënë s'ka lekë të bëjnë blerje të festojë si që janë festuar gjithë vitet e tjera. Përsa i përket çmime, ka patë ngritje në krasi me vitin e shkuar, edhe me vitet e shkuara më saktë. Asnjë gjë, kur s'ka njerëz dhe ka varfëri, nuk ka konsum. Edhe për vetë tregtarët, ky fund vit nuk ishte në tryezë në plot. Fund viti reflektoi gjitha vështirësitë e vitit, ndërsa për 2022-shin nuk kanë pritshmëri të mëdha. Shumë dobët, unë s'ka, pa punësi, njerëzit nuk kanë leka, është pandemia, nuk e dinë si është kjo punë. Krishtlindjet dhe viti i ri ndryshe nga vitet e shkuara nuk rriten fuqinë blerëse, kundrejt produkteve të konsumit.